Një ikonë e re e jetës luksoze në Dubai, The Chedi Private Residences, rezidencat e para luksoze të pavarura nga marka e njohur The Chedi. Brand i njohur për hotele të jashtëzakonshme në 16 destinacione globale, përfshirë Zvicër, Bali, Katar edhe destinacione të tjera ekskluzive. Ky projekt shënon një moment historik në Dubai. Është i vetmi projekt residencial përgjatë Sheikh Zayed Road dhe me direkt akses në të. Po ashtu, pamje të jashtëzakonshme të Burj Khalifa, Burj Al Arab, Palm Jumeirah, Marina Skyline and Emirates Golf Course. Ndërtesa 52 katëshe, 254 metra e lartë, impresionon me fasadën moderne prej xhami dhe dizajnin e saj inteligjent. Rezidenca ofron 2, 3 dhe 4 dhoma gjumi, po ashtu apartamente ekskluzive 5 dhomëshe, duplex edhe penthouse, duke filluar nga 3200 square feet për hyrjet me 2 dhoma. Apartamente luksoze, të pajisura dhe të brenduara plotësisht, të menaxhuara nga GHM Hospitality, të vlerësuara me Michelin Key. Dorëzimi 4 mujorshi i parë 2029. The Chedi ofron mbi 20 shërbime premium të shpërndara në tre kate ekskluzive, pishinë lagun 60 metra e gjatë dhe pishinë infinity për të rritur vetëm në taracë. Zonë wellness me spa, sauna dhe palestër moderne, salla private kinemaje, hapësira për evente dhe restorante të sofistikuara. Çmimet fillojnë nga 5.5 milion dirham ose 1.35 milion euro. Plan pagesa është e tillë: 65-35 me 20% down payment dhe 35% në handover. 5 minuta nga Dubai World Trade Center, 10 minuta nga Palm Jumeirah dhe Burj Al Arab, 15 minuta nga Downtown Dubai, 20 minuta nga Dubai International Airport. Ky projekt ofron investitorëve dhe blerësve një mundësi për të bërë pjesë e këtij rrjeti global legjendar luksoz. Për më shumë, kontaktoni Suela Aliu, Keta Real Estate.